Albana na çon në një tjetër recet tani, më tepër një lloj zajre do të jetë. Ruajtja e mishit, është ruajtja e mishit. Pasi kemi përgatitur atë ruajtjen e mishit të pulës, që ka një afatkor një vjeçar. Një vjeçar, pra pas një viti do të hapet kavanozi. Tani kemi marr mish derri. Kutia e Pandorës, kur hapen. Vetëm në mos u hap kutia e Pandorës. Këto vetëm në mos u hapshin këto kavanozë kanë super shije. Super shije. Okay. Janë të provuara, janë të vendosim edhe pak më tepër krip, po. Po, e kavana zinuam ndryshe. I bëm ndryshe për bërësit e pulës. Sot është tjetër recet, është për mishin e derit. Dhe sigurisht për muajt e tërë të gjatë që do të qëndroj aty, rëndësi ka që kavanozi të jetë sa më hermetik i mbyllur, mos ketë oksigjen brënda. Çfarë duhet të kemi parasysh? Këtu ku është viza e pare kavanozit, viza e pare kavanozit, këtu duhet jetë edhe produkti, pra ndaj bëjmë gjeshjen me duar. Deri aty duhet vi produkti. Pa tjetër. Vendosim dafinën sërish këtu. Po. Dhe piper, kokër, ngjyrave të ndryshme të kuqe. Piperit. Po, kokra piperit, kuq, të zi dhe jeshil, pra ruajtja e mishit pa frigorifer, pa kimikate. Vendosim... Mishin që dëshironi, 1 kg, 2 kg, sa dëshironi ju për ta ruajtur, për ta mbyllur hermetikisht, krip, dafin, një qep në rondele, piper i zi kokër. E mirat mirave çfarë është? Qepën se shtuam ne. Jo, këtu nuk duhet qepa këtu. Nuk duhet qepa. Ula, vendosim qepën. Okay. Vendosim qepën. Këtu po, qep, pra dafin, kripa. Këtu duhet dafina, kripa dhe piperi. Kjo këtu ka yndyrë goxha. Okej. Okay. E nuk na duhet asgjë. Asgjë nuk vendosim, as uthullun, absolutisht fare. As vajin. Absolutisht. Siç e kemi, siç e kemi këtë masën, e marrim në një tenxhere. Unë thjesht okay, që ta thjesht, izolojmë, do ta demonstroj se si duhet. Do ta demonstroj se si duhet. Pra. Në një tenxhere nga ato që ne nuk na duhen, nga ato që ne nuk na duhen. Vendosim një pecet. E mbushim këtë me ujë të ftohtë. Tenxhera duhet të jetë më e madhe. Të mbulohet. Që të mbulohet. Po. Normalisht ne në këto guzhina nuk mund të marrim. Kjo është guzhina televizion, shumë, që nuk mund të kesh kaq tenxhere kaq të madhe, sepse edhe syt dhe vatrat nuk janë kaq të mëdha. Pra duan ato tenxhere të mëdha fare që ne vendosim, po. Që bëjmë paçën. Mbulohet komplet masa mbulohet me ujë. Në orën e parë, do ta kemi shpejtësinë në mesatare. Pastaj 3 orë të tjera, duhet në shpejtësinë e ulët fare. Derisa masa e ujit e kalon kapakun. Në 3 orë të tjera, 4 orë zjerje, shkon deri këtu. E merrni e vendosni në një ambient të errët dhe për një vit, jeni këtu. Atëherë për një vit do të qëndroj kështu siç është në një ambient të errët. Atëherë mund ta shkruani komentet tuaja. Vërtet do na shkruani komentet tuaja dhe mendoj që janë do jenë shumë pozitive. Pra për të shtruar një punë, kur ta hapim pas një viti do ta skuqim më pas. Absolutisht fare, është e bërë, ashtu sikur se dhe pula. Okej. Okay. Është e bërë. Është jepen në disa rrjete sociale ai mishi që shkëputet me pirun. Po. Ajo nuk është fantazi, ajo është vërtet një gjetje dhe një gatim i arir. Kështu është edhe ky lloj mishi. Okej. Okay. Pra të dyja llojet e mënyrave të ruajtjes pa frigorifer dhe pa kimikate të ndryshme. Po. I gjeni në YouTube, kemi përgatitur ditë më parë edhe mishin e pulës në të njëjtin version, po kemi shtuar dhe kemi sjell edhe produkte të tjera brenda kavanozit. Kemi shtuar edhe qepën aty, kemi bërë edhe atë salcën që kemi lyer copat e mishit të pulës, ndaj ka mënyra të ndryshme për t'i ruajtur në mënyrë të tillë. Të shohim pulën, them unë tani. E shohim. Atëherë unë. E sjellim siç është? Ka nevojë më tepër kohë?
Pite me presh, sa t'i lezojmë dhe për bërësit. Pra, në këtë fazë që jemi në këtu, në këtë fazë që ne jemi këtu... E një momenti që t'jedim pak atë vajin që shumë shumë mirë. Ne për dhe një furqë të lutëm aty poshtë. Për t'i dhënë atë shkëlqimin dhe për t'i dhënë shijen e mrekullueshme që ka kjo pite. Pite me presh, i do një përbërësit edhe njerë, t'i lezoj përbërësit, si e kemi ndërtuar, si e kemi gatuar, me miel njësëri, me vez, tre kokra vez cilat i kemi rau fillimisht dhe kemi shtuar në të vajnë, vaj zakonshëm, 2-3 presh, 3 gota miel njësëri, 500 gram gjiz, 3 vez, 1 got miel gruri, 500 ml uj i gazuar, mineral, 200 ml vaj, pra një got vaj, 50 gram fara kungulli, 50 gram fara lule djeli, pluhur pjekës, kryp, piper të zi. Formoni brumin, niveloni në një tepsi të lyre më parë me vaj dhe vendosi për të pjekur. Nga mezi pjekës e lyre një sërish me vaj sipër dhe për sëri do të vendosim. Mos harojmë rahje mirë të vezve. Po, që të në momentin, po, në fund. Edhe nuk ngella jo pjesa e bardhë në... Në brum, në brumë. Kjo është ajo rraja... Që të dohë vetëm gjizës, e kemi të sasin e gjizës që kemi shtuar, bashkë me preshin të ka urtisur më përpara në pak të vaj. Shumë pak, vetëm zbutja. Kemi vazhduar më pas me tabulen, me supën me thjerëza, janë të treja recetat të cilat sigurisht shkojnë në një tryez. Shkojnë pa tjetërën. Kombinohen me njëra tjetërën. Mund të shtoni salatën tuaj të preferuar të stinës, por gjithsesi... Pra, salata është tabuleja. Pitja e fshatit shkon me thjerëzat dhe e thamë, për të bërë një dressing, çfarë bëjmë? Vendosim majonezën, limonin dhe pak vaj ulliri. Ose mustard, majonezë, limon. Okej, mirë, ti përshëndesim të një zonja. Do tjetë në gjendje të hollo, pa tjetër që në ta... Po, dressingu dhe ti hollë, jo i trash. Tjetër që i hollë, si të mbuloj gjithë si përfaqen. Dhe atë luk... Unë nuk e di instiktivisht moralu më provuar. E pash. Po që jemi në fund farë. Shihemi pas pak së bashku. Mirupafshim.